Asnjë konsultim real me komunitetin e zonës nuk është bërë, pra zëri banorë nuk është dëgjuar, nuk është reflektuar se të është një të lejë zhvillimi. Edhe e fundit, edhe jo më pak e rëndësishme, është fakti që duke qenë se kjo është një bazen lumor i cili ndatë me malin e zi, nuk jemi konsultuar në këtë shtetë lidhë me atë që hajtë edhe më aktualisht në lumin cenë.